Shtoja zot valet tona, shtoja zot valet. E fiksit, janë këto dy goca. Kam një temë tjetër për ty, por që është... Jo, të lutem. Mos më thuaj që është temë me parlament, me gazeta, me kështu gjëra. Mërala bak. Po të lutem shumë. Mërala bak. Ma mos e keni për me zemër, la keni për me zemër. Ke qep tani që të mokë të e kavet. Ma qep për ndonë, pa malë mos e bëni kështu temë, është ma malë zemër. Thuaj e mirë se ta, jo ta shkulla veshin, po ta hongra veshin. Thuaj e mirë ti ke kamera të... A ma vetë mos e fusë është duart se pasaj do ngrenë një komision për... Te kamera dyshe. Ku është kamera dyshe? Thuaj e mirë. Qërë të themë, orë që... Mos e prek. A, ku është? Monitorime! Anjo! Alo! Mimbrëma, doktor! Mimbrëma, profesor! Sonde po e fillojmë me një poezi, doktor! Po që t'ka vajtur mendja mirë, profesor! Falemde! Poezia është e bukur! Aha. Poezia të zbukuron shpirtin! Digjotemi! Kurdo? Shi bie në Tiranë. Po ka kohë, profesor? Nga hallet tona edhe qelli qanë. Po do qaj, shdo bej. Të devër nga pia dhe pak nga dashuria. Shuria. Ne ecim, por këmbët nuk në mbajnë. Si të në mbajnë, profesor, si të në mbajnë? Ca pika shi uran mbi qelq. Qelq. Për parlamentin se që ndjeva malë. Po tani malë do pish. U bën plot 25 vjetë që vetëm flasim e bëjmë palë. Po palë, ama palë. Palë. Të pëlqeu? Shumë. Që asa bëdhe ca tjera shumë. Do të bëjmë. Bëj një vëllim. Më vonë, më vonë. Mi. Të gjithë deputetet kanë malë për parlamentin, doktor. Por a i që nuk rri do të pa parlamentin është e vetëm zoti Sali Berisha. Më falë, po sigur ka thënë që do të dorëzoj mandatet deputetit dhe përshë. Qarë thua, më qarë thua. Po kështu ka thënë, më? Po qarë thua. E më një në regu. Unë gjykoj se parlamenti është, ja u them me keqardhjen më të madhe këte, se unë djej keqardhje, unë jam njëri që e duhë parlamentin. Largimi për kushtet tjera që më të bojkot, nuk do jeni deri sa... Edhe më shumë se bojkot. Jo, mos e quni bojkot, quheni më shumë se bojkot, se në mënyrë absolute. Do të thot më shumë se bojkot, të gjitha opsionet janë të hapura. Çfarë do të thotë gjitha opsionet, zoti Berisha? Kurdo? Gjitha këto opsione, deri në lënien e mandateve, siç keni thënë në kaluar? Është i hapur dezintegrimi i parlamentit. Kur vendosni? Ja, jemi në kontakt. Ja, urdhëro, nuk jem pas i përgjigje. Ja, jemi në kontakt. Po, fol më. O, nuk e lë mandatin e deputet kjo doktor, sikur të buket qeli me tokën. E di. Më mirë t'i shkurë zemrë se sa mandatin. E di. Se ku do t'i shty kjo, ditët, muajt, vitet, përvesen parlament? E, pra, ja të digjojme dhe kryetarën e kuvëndin se shtot pikërish për këtë qështje, doktor. Pa. I parlament pa Berishën pasi tha se mund të lërë mandatin nëse vazhdohet në këtë linjë dhe kriminalët qëndrojnë aty. E vështirë ta mendoj parlamentin pas zotin Berisha, sepse jo vetëm që mban gjallë opozitën, po na mban gjithë edhe të bashkuar. Nga entja që vjen mund të mos jetë në parlament, si do ja bëni atëherë? Ndoshta mund të ketë në një shërbim jashtë vendit ose diçka e tillë. Ju e quajti më shumë se bojkot. Dhe keni keq kuptuar. Ne kuptuam shumë mirë, quajti më shumë se bojkot. Doktori është darë me kohë nga bojkoti. Ju personalisht do të negocioni ta riktheni? Tani mos më detyroni të them që po la doktori mandatin. Mund të bëj edhe unë ata, ju lutem. Faleminderit, mirupafshim. Dhe mbyllim personi doktor me lajme shkurt nga Top Channel. Për hajër. Ministri i Shëndetësisë quhet Ilir Beqaj apo Ilir Beqja? Kjo dilem shoqëron ende sot, ata që duhet të shqiptojnë apo shkruajnë mbi emrin e ministrit. Deri më tani të dy versionet janë përdorur, por cili është mbi emri i vërtet i ministrit? Referuar faqes zyrtare të Ministrisë së Shëndetësisë, mbi emri i tij është Beqaj. E njëjta gjë edhe në regjistrin e gjendjes civile. Tani opresor, Ilir Beqja, Ilir Beqaj, është i njëjti person? Me sa di unë, Beqaj është tjetër dhe tjetër është Beqja. Po cili Beqja është ministër? A i me xhama apo i pa xhama? Nuk e di, doktor, por ama di këtë tjetër, që Ilir Beqja është burr shumë i mirë, ndërsa ky Beqaj... Nuk të pëlqen, ha? Jo se nuk më pëlqen, po është person pak i diskutueshëm. Person që ha debat, ha? Po që ha një qik. Emi. Por në vendimin e gjykatës kushtetuese të vitit 2011, a i njëhet si Ilir Beqja.
Mos ndoshta gjykata i ka hequr mandatin njeriu të gabuar? E shemër doktor Urdhro. Në vend që ta hante beqaj, e ka ngrën kot beqja. A bote ngatruar e presor, po hajt natë e mirë thoj. Po ç'bote ngatruar më doktor, beqja e ngatruar thuaj. Hajt natën e mirë. Natën, natën. Papara. Tema tjetër? Tema tjetër është thuaj fjalën e fundit. Ama. Ama. E mbyllëm? E mbyllëm. Paroj. Atëherë fjalën e fundit është më jepni një krahër. Një krahër. Ose diçka një minutë, Minutë, se kam një fjalë tjetër të fundit, kjo është new entry, kjo është e re. Siç ka thënë edhe njëri, siç e tha një fjalë të fundit mbas një fjalimi gati 58 minuta 74 sekonda. Kështu që të rroj Partia Socialiste. Qendë le të lejnë karvani të eci për para. Pra fjala ime e fundit, është le të rroj partia. Karvanitet e lift si qendë sa unë do iki për para. Lift. Karvani të eci për para, qendë të eci mas karvanit që eci për para.